Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucern dhe japim sim online në matematik. Ne kem ditën e premte, 2 korrik 2021 dhe jem të kombinacionet pa përsëritje. Kombinacionet pa përsëritje. Kem përsëri 7 elemente dhe 2 pozita. Dhe të kem elementet A, në fakt e kom shkruar këtu nalt, po A, B, C, D, E, F, G. Dhe kem dy pozita. Në të kombinacionin pa përsëritje, për shembull, i plotësojmë këto dy pozita në këtë mënyrë. Apo nxjerrim këtu një listë me dy pozita. Plotësojmë A, B, A, C, A, D, A, E, A, F, A, G. Pastaj shkoj me B, A, B, B nuk kem drejt, se s'kem drejt me përsërit, është pa përsëritje. B, B nuk është e lejuar. BC BD BE BF BG Pastaj është CA CB CC nuk lejohet CD CE CF CG Dhe më thonë Njëtësit e variacionet e kemi N fakultet pistu për N minus K fakultet Pse N minus K fakultet? Sepse do të të kemi sa elemente? 7 elemente dhe 7 minus sa pozita? 2 pozita dhe thotë të shkruajmë 7 fakultet pjestu për 7 minus 2 pozita në fakultet që i bjen 7 fakultet pjestu për 5 fakultet 7 e 6 e 5 fakultet pjestu për 5 fakultet e 7 e 6 barazi 5 e 7 e 5 4 e 2 Kjo është, dhe të thëtë, në rastin që kemë variacioni. Në, dhe të thëtë, variacionet e dhjerë, variacionet, a lundrali nëse ka emre ndikushe ab, apo ba, jenë dy emra këta, ab dhe ba jenë dy emra, që dalojnë, apo. Ag dhe ga, në, tani, këtu nuk po, ga dhe vjen më fund, këtu. Apo marim targat makines Lundrëlla është targa e makines AB Na e qytet AB dhe tjetër qytet BA Apo Nëse kem qytetin BC dhe CB Janë dy lloj Dhe të nëse shkoj numër targat Si pas qyteteve Dhe të ekip shumë BC dhe një numër prapa Dhe CB dhe një numër prapa Mund të jetë njëti numër Pa granci po BC dhe CB dalojnë Dalojnë ja, Dhe këtu pastaj shkojmë të thotë te Te kombinacioni ja? Edhjerë dhe thotë Pasti i kemi vetëm 2 pozita dhe ju 7 pozita Me pas ne 7 pozita do e keshëm kalkulu 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Për gjdo pozit Dhe thotë në pozitën e parë Kemë mundësin me pozicionu A, B, C, D, E, F ose G ja, Zgjedhë një shkronë Pastaj me vetëm edhe një, do më thonë, dhe 6 opcione, B, C, D, E, F, ose G. Për ta këtu 6, 5, 4, 3. Në barës dhe 7 fakultet. Por ne kemë më pak pozitat, do thëtë i korrigjojmë për pozitat e cilat në mungojnë. Ha? Po në mungojnë 5 pozitat, do thëtë i largojmë ato 5 pozitat. Po korrigjohet kjo i herë. Do thëtë këtu nuk kemi fare dalim nga
variacionet, por jemi te kombinacionit, do thot AB dhe BA nuk lejohet, du të me largu njën nga tu. Pse, sepse? Te kombinacionit, po thojmë, është, zhamë dhe kemë një ekip nga dy persona. Tani, a është personi A aty, më separi dhe pastaj personi B, apo personi B ullit aty, separi dhe pastaj personi A nuk lu në rol kjo për ne. Kështu e kemë menu, dhe për këtë arsye në dytu me pjestu dhe për ka fakultet. Na, do spjegoj këtë disa herë, por jo. Për ditë që ushe shikoni dhjerë këtë playlist nga fillim dhe nuk do keni problem. Në, do thët, multiplikuar me ka fakultet i bje multiplikuar me 2 fakultet këtu. Re 2 fakultet. Pse? Sepse na du këtu përsëritjet me i... Jo përsëritje, por... Do thët, këtu elemente ku i kemë thjesht... Renditje tjetër, në, do thët... Një kopje të renditjes na du të me largu. Dhe këtu i kemi gjithdo her vetëm një kopje, do thët, janë 2 her njëjtët grupe për anda. Dhe i largojmë ato. Ja, këto, pjestu për 2 fakultet, 2 herë në i bje. Apo 4 të 2 pjestu për 2. Dhe kjo është 24. Në të tasë gjitha këtu është 24. Dhe me këtë e kemi nëzirë kombinacione pa përsëritje. Mirë.